cantoni, alleluia, Gesù sì. Cantoni, alleluia, Gesù sì. Cantoni, alleluia, cantoni, alleluia, cantoni, alleluia, Gesù sì. Gesù si fece na cruce da nasce perdo. Gesù si fece na cruce da nasce perdo. Gesù si fece na cruce. Gesù si fece na cruce. Gesù si fece na cruce da nasce perdo. Përshëndetje, sot do të lexojmë kapitujt 15 deri 19 të librit të parë të Kronikave. Ndje thamë arsyen pse u shkruaj ky libër, sepse kombi i Izraelit gjendej në mërdim tashmë, të gjithë banorët që ishin pothuajse në mërdim, dhe u shkrua ky libër që të inkurajonte ata për hirin e Zotit, se Zoti i zgjodhi ata, zgjodhi edhe një linë mbretërore, dhe nga kjo linë, linja e Judës, do të vinte edhe Jezu Krishti. Prandaj ishte e rëndësishme t'i kujtoj ky premtim atyre dhe të riktheheshin tek vendi i tyre, tek vendi që dhe jepnin trashëgimi përgjithmonë Perëndia atyre. Dhe fillon duke lexuar dje për Davidin, dhe sot do shohim se si ai fati këtë marrëdhënie të ngushtë me Perëndin, duke dashur që arka e Perëndisë të ishte afër tij në qytetin e tij, dhe gjithashtu se ai kërkonte gjithmonë të përqendrohej tek Perëndia, dhe kjo lloj marrëdhënie që kishte me Perëndin gjithmonë sillte bekim, dhe ky ishte Chelsea suksesit si shtanë dje në jetën e Davidit, sepse konsultoi gjithmonë. Sigurisht e bëri mëkate dhe jo vetëm një, por zemra e tij gjithmonë ishte e ndjeshme ndaj hirit Perëndis dhe pendohi dhe drejtsoi me Perëndin. Sot do shohim vazhdimsinë e Davidit, duke rifreskuar edhe një herë memorie atë që lexuam tek libri i mbretërve dhe tek Samueli. Këtu do shohim kur ai tashmë u bë mbret, edhe si do të luftoj me armiqtë e tij, dhe tek libri i mbretërve pam më shumë rreth mëkatit të Davidit, kurse këtu, siç thash edhe dje, tregohet më shumë ana pozitive për të një shpresë se Perëndia i donte ata dhe ishte ende kombi tyre. Pa, vazhdojmë sot dhe shohim kapitull 15 deri në 19. Së pari, le të lutemi. Atë Perëndit lutem na ndihmo që të lexojmë të gjithë Biblën si çdo ditë. Të lutem krijoj gjithë secili për nesh mundësinë, jo vetëm që të dëgjojmë këto video dhe të lexojmë nëpërmjet këtyre videove, por të kenë një kohë dedikuar me ty dhe të lejon që fryma jote të flasë, përderisa fjala jote është një fjalë e gjallë. Në dhe mështë të mësëm sa më shumë rrëth shërbëtorit të në David dhe të marim shembuj edhe të aplikojmë në jetët tonë duke kuptuar këtë lidhi që e kishte me ty. Lutim në emër të Jezusit. Amen. Ok, kapitulli 15 vargu parë. Davidi ndërtoj disa shtëpi në qytetin e Davidit, përgatiti një vend për arkën e Perëndis dhe ngriti një qadër për të. Pra qyteti Davidit, kush është, ishte Jeruzalemi. Pasi e pushtoi e quajti, si lexuam, qyteti i tij. Dhe këtu thuhet se do të përgatisi një çadër. Dhe kjo çadër që Davidi përgatiti për arkën e Perëndis nuk ishte vetë tabernakulli, sepse tabernakulli i Mosiut ishte në Gabaon. Dhe këtë e kemi lexuar tek një e kronikësve kapitulli 16, ose më sakt do ta lexojmë. Dhe një herë kur të vim më gjatë kur të lexojmë në edhe tek libri i dytë i kronikeve, do flasim më shumë në lidhjet që kanë me
librin e mbretërve dhe të Samuelit, sa mundësi të kemi. Vazhdojmë dhe lexojmë vargu 2. Atëherë Davidi tha: "Asnjëri nuk duhet të mbante arkën e Perëndis përveç levitëve, sepse Zoti ka zgjedhur ata për të mbajtur arkën e Perëndis dhe për të shërbyer atij për jetë." Pra ata kishin mësuar mësimin që arka e Perëndis duhet të transportohej vetëm nga levitët, sepse dje pam që Perëndia dënoi me vdekje njërin i cili u përpoq të prekte arkën, sepse u pengua në qere, dhe Perëndia kishte thënë që nuk duhet të prekni gjërat e shenjta, kështu që u dënua me të drejtë. Vargu 3. Davidi mblodhi tërë Izraelin në Jerusalem për të çuar arkën e Zotit në vendin që i kishte përgatitur. Davidi mblodhi edhe bitë e Aaronit dhe levitët. Nga bitë e Kehathit, Urielin, të parin dhe 120 vëllezërit e tij. Nga bitë e Merarit, Asajahun, të parin dhe 220 vëllezërit e tij. Nga bitë e Gershomit, Joelin, të parin dhe 130 vëllezërit e tij. Nga bitë e Elitsafanit, Shemajahun, të parin dhe 200 vëllezërit e tij. Nga bitë e Hebronit, Elielin, të parin dhe 80 vëllezërit e tij. Nga bitë e Uzielit, Aminadabin, të parin dhe 112 vëllezërit e tij. Pastaj Davidi thiri priftërin Sadok e Abiathar dhe levitët Uriel, Asaja, Joel, Shemja, Eliel dhe Aminadab. Dhe u tha atyre: "Ju jeni të parë të shtëpive atërore të levitëve, shenjtëroni ju dhe vëllezërit tuaj që të mund të mbarti arkën e Zotit Perëndisë së Izraelit në vendin që i kam përgatitur." Pra, megjithëse ishin levit dhe kishin drejt shërbenin e Zotit, ata duhet të shenjtëroheshin, që të pastroheshin për të mbajtur dhe për të transportuar pjesën më të rëndësishme, arkën e Zotit, tek vendi i ri. Vargu 13. Sepse herën e parë ju nuk ishit dhe Zoti Perëndia ynë hapi një të çarë midis nesh, sepse nuk e kishim kërkuar sipas rregullave të caktuara. Pra Perëndia, siç thashë, kishte caktuar që në ligjin e tij të transportohej vetëm nga levitët arka, ata nuk e kanë respektuar këtë gjë dhe Perëndia i goditi. Prandaj thotë kapi një të çarë Perëndia, sepse ato nuk ju binden dhe nuk ecën sipas fjalës së Perëndisë. Vargu 14. Kështu pritërin dhe levitët u shenjtëruan për të mbartur arkën e Zotit Perëndisë së Izraelit. Mbit e levitëve e mbajtën arkën e Perëndisë mbi shpatullet e tyre me anë të shuprave, ashtu si kishte urdhëruar Mosiu, sipas fjalës së Zotit. Pastaj Davidi urdhëroi krerët e levitëve të caktonin vëllezërit e tyre, këngëtar me vegla muzikore, harpa, qeste dhe cembale për të pasur tinguj gëzimi. Pra, do të kishte një atmosferë adhurimi kur të transportohej arka e Perëndisë. Prandaj levitët caktuan Hemanin, birin e Joelit, midis vëllezërve të tij, Asafin, birin e Berekiahut, dhe midis bijve të Merarit, vëllezërve të tyre, Ethanin, birin e Kushajahut. Me ta ishin vëllezërit e tyre të klasës së dytë, Zakaria, Beni, Jaazieli, Shemiramothi, Jeheli, Uni, Eliabi, Benajahu, Maasejahu, Metithjahu, Elifesehu, Mikneahu, Obed Edomi dhe Jeili, që ishin dertar. Këto dertarët ishin ato që duhet të kontrollonin nëse ata që duhet të hyshin tempull ishin shenjtëruar ose jo, dhe gjithashtu për të caktuar më pas edhe për flijimet, duke parë kafshët që do të flijoheshin nëse do të ishin ashtu si që kishe kërkuar Perëndia, nëse do të ishin të patmeta ose jo. Vargu 19. Këngëtarët Heman, Asaf dhe Ethan përdornin cembale prej bronzi. Zakaria, Azieli, Shemiramothi, Jeheli, Uni, Eliabi, Maasejahu dhe Benajahu u binin harpëve për zëra sopranoje. Matithjahu, Elifelehu, Mikneahu, Obededomi, Jeli dhe Azaziahu u binin qesteve në oktav për të udhëhequr këngën. Kenjahu i pari i levitëve ishte ngarkuar me këngën, ai drejtonte këngën sepse ishte i Zotit.
Berekjahu dhe Elkanahu ishin dertar pran arkës. Priftërinë Shebënja, Joshafat, Nethaneel, Amisai, Zakaria, Benaniah dhe Eliezer u bini burime përpara arkës së Perëndisë, kurse Obed-Edomi dhe Jehijahu kryenin detyrën e dertarit afër arkës. Atëherë Davidi, pleshti Izraelit dhe komandantët e mishëve vepruan me gëzim në mbartjen e arkës së beslidhjes të Zotit nga shtëpia e Obed-Edomit. Kështu, nga që Perëndia i ndihmoi levitët që mbanin në arkën e beslidhjes të Zotit, u ofruan si flime 7 dema dhe 7 desh. Këtu është shumë e rëndësishme që të vëmë re se ato po e mbanin në arkën e beslidhjes të Zotit, pra nuk po e transportonin më në qerre, po e bënë si pas rregullave të Perëndisë, duke e transportuar me anë të pshtisave. Dhe prandaj Perëndia i ndihmoi ose i bekoi në këtë veprim që po bëhet si pas vullnetit të Perëndisë. Vargu 27. Davidi kishte veshur një mantel prej lirë të hollë, ashtu si tërë levitët që mbanin arkën, këngëtarët dhe Kenaniahu, drejtues i këngës së bashku me këngëtarët. Davidi kishte veshur gjithashtu një efod prej liri. Kjo nuk do të thotë gjë që kishte vlerë, që kishte veshur një veshje priftërore, por ishte një veshje që përshtati adhurimit. Dhe aq shumë ishte gëzuar Davidi saqë donte ta shprehte këtë me kaq gëzim, me kaq hare dhe me këngë, dhe nuk përqendrohej shumë tek veshja, por tek mënyra dhe tek pozicioni i zemrës tij që ishte përkushtuar Perëndisë dhe këtij gëzimi të madh që të kishte arkën e Perëndisë në qytetin e tij. Vargu 28. Kështu tërë Izraeli çoi lart arkën e beslidhjes së Zotit me klicë gëzimi, nën tingujt e burive, blirve, cembaleve, qeseve dhe harpëve. Por ndodhi që, ndërsa arka e beslidhjes së Zotit arriti në qytetin e Davidit, Mikala e bie Saulit, duke parë nga dritarja pa mbretin që kërcente dhe hidhe përpjet dhe përçmoi në zemrën e saj. Mikala ishte bie Saulit, si thuhet këtu, gruaja e Davidit, por ajo përderisa pa gjithë këtë entuziazëm të madh të mbretit dhe se mbretëria tashmë ishte hequr nga babai i saj, atëherë ajo e përçmoi Davidin në zemrën e saj dhe ky përçmim që bëri, siç e lexuam në librat paraardhës, Perëndia e dënoi dhe ajo nuk pati më fëmijë gjatë gjithë jetës së saj. Kështu që do të kemi shumë kujdes edhe për çmime vetëm në zemrën tonë, pa folur ose pa bërë gjë, është prapë i dënueshëm. Kështu që të kemi kujdes, sepse Perëndia interesohet për zemrën dhe nga zemra burojnë çdo gjë, prandaj është e rëndësishme dhe për më tepër për Perëndinë është shumë e rëndësishme. Kapitulli 16, vargu parë. Kështu e prunë arkën e Perëndisë dhe vendosi në mes të tabernakullit që Davidi kishte ngritur për të. Pastaj ofruan holokauste dhe flime falënderimi përpara Perëndisë. Kur Davidi mbaroi së ofruari holokauste dhe flimet e falënderimit, ai bekoi popullin në emër të Zotit. Pastaj e ndau tërë izraelitëve burra dhe gra, secili prej tyre një bukë, një racion mishi dhe një sasi rrushi të that. Pra ato do të hanin në prezencë të Perëndisë për të vazhduar të duke u gëzuar nga kjo gjë, nga kjo eveniment kaq i madh. Pastaj vendosi përpara arkës së Zotit disa levit për të kryer shërbimin, për të kujtuar, për të falendëruar dhe për të lavdëruar Zotin në Perëndinë e Izraelit. Pra gjithashtu e para ishte për të kujtuar gjithë fuqinë e tij mrekullit që kishte bërë ai, për të falendëruar për këto gjëra dhe sigurisht kjo do të rezultonte në lavdërim për Perëndisë. Asafi i pari, Zakaria i dyti pas tij, pastaj Jeieli, Shemiramothi, Jehieli, Matithjahu, Eliabi, Benajahu, Obed-Edomi dhe Jejeli. Ata u binin harpëve dhe qesteve, ndërsa Asafi u binte sambaleve. Ndërsa priftërinët Benajah dhe Jahaziel i binin boris, vazhdimisht përpara arkës së beslidhjes së Perëndisë. Atë ditë Davidi u besoi për herë të parë Asafit dhe vëllezërve të tij detyrën t'i këndonin lëvdata Zotit. Pra Davidi si një psalmist gjithashtu i dha edhe këtë detyrë për t'i kënduar rreth gjithë mrekullive që ka bërë Perëndia. Kremtoni Zotin, thërrisni emrin e tij, bëni të njohura veprat e tij midis popujve. Këndojini atij, lëvdojini, mendoni të gjitha mrekullitë e tij. Pra duke lavdruar Perëndinë dhe duke kujtuar të gjitha atributet e tij dhe çka ai ka bërë për ne.
Lavdoni me emrin e tij të shenjtë, u gëzofshin zemrat e të gjithë atyre që kërkojnë në Zotin. Pra, edhe të lavdrohemi me emrin e tij të shenjtë, sepse Perëndia është i shenjtë, dhe të gjithë njerëzit që kërkojnë atë, zemrat e tyre, gjithashtu të gëzojnë. Kërkoni Zotin dhe forcën e tij. Kërkoni vazhdimisht fytyrën e tij. Pra, jo vetëm kur jemi keq, por gjithmonë në mënyrë konstante. Është jetike për ne që kërkojmë fytyrën e Perëndisë. Kujtoni mrekullitë që ka bërë. Përsëri, gjithmonë duhet kujtohemi nga e shkura jo tek mëkatet tona, por tek mrekullitë që ai ka bërë. Çuditë e tij dhe gjykimet që kanë dalë nga goja e tij. Ju, o stërnipat e Izraelit, shërbëtorët e tij, o bitë e Jakobit të zgjedhurit e tij. Ai është Zoti, Perëndia ynë. Gjykimet e tij i gjejnë mbi të gjithë tokën. Mos harroni kur beslidhjen e tij, fjalën e tij të urdhëruar për mira breza. Beslidhjen e lidhur me Abrahamin, betimin që i ka bërë Isakut, që ja konfirmoi Jakobit si një statut dhe Izraelit si një beslidhje të përjetshme, duke thënë: "Unë do t'ju jap vendin e Kanaanit si pjesë të trashëgimisë suaj, kur ishit vetë një numër i vogël, fari pakët dhe të huaj në vend. Kur shkoni nga një kombë në një tjetër, nga një mbretëri në një popull tjetër, ai nuk lejoi që ndo kusht të shtypte, përkundrazi dënoi disa mbretër për dashurinë që u shqente për ta, duke thënë: Mos i prekni të vajosit e mi dhe mos u bëni asnjë të keqjeve profetëve të mi. Këndojini Zotit o banorët të gjithë tokës, lajmëroni çdo ditë shpëtimin e tij." Pra këtu është interesante, duhet të gëzojmë e të lajmërojmë e të kemi këtë parasysh këtë dhurat të madhe të Perëndisë çdo ditë që ai na ka shpëtuar. Në vargu 24. Shpallni lëvdin e ti midis kombeve dhe mrekullin e ti midis tër popujve. Sepse Zoti është i madh dhe i denjë të lavdohet në kulm. Ai është më i mëshmi nga tër Perëndit. Sepse tër Perëndit e kombeve janë idhë, kurse Zoti ka krijuar qejt. Shkëlqimi dhe madhëria janë para ti, forca dhe gëzimi ndodhen në banesën e ti. Pra shkëlqimi dhe madhëria janë para ti, dhe forca dhe gëzimi ndodhen në banesën e ti. Jepeni Zotit, o familje të popujve, jepeni Zotit lavde dhe forcë. Jepeni Zotit zulmin që i takon e emrit të ti, çojnë oferta dhe jeni para ti. Vini përmbys para Zotit në shkëlqimin e shenjtërisë të ti. Ndridhuni para ti, o banorët të gjithë tokës. Po, bota është e qëndrueshme dhe nuk do të tundet. Le të gëzojnë qetë e toka dhe le të thonë kombet, Zoti mbretëron. Dhe kjo është përmbushur në Jezu Krishtin, sepse ne kombet, ne që nuk ishme Izraelit, jemi bërë pjesë e tyre, pjesë e popullit, Zotit, për sakrificin që bërë Jezusi. Le të gjemoj deti dhe tër ato që janë të, atëherë tër druhet e pyllit do të lëshojnë britma, gëzimi për para Zotit, sepse ai vjen të gjykojë tokën. Pra, gjithashtu Perëndia do na gjykojë. Dhe ky është koncept që duhet të shtuhet gjithashtu në diatën e re. Kremtoni Zotin sepse ai është i mirë, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Thoni, shpëtona Perëndi i shpëtimit ton. Na mblidh dhe na shliron nga kombet, me qëllim që të kremtojmë emrin tënd të shenjtë dhe të mburemi se të kemi lavdruar. Pra, to duhen, ose Davide përkon që të mblidhen qithë kombet dhe jo për asyje krenarie, por që të lavdrojmë dhe kremtojmë emre shenjtë Perëndis dhe të mburemi se kemi lavdruar Perëndis, se kemi shërbyrë Perëndin, jo të mburemi për krenarin tonë, për ato që bëjmë, ose për madje dhe për gënjeshtra, por duhet të mburemi për Perëndin tonë, për ati që i shërbim. Vargu 36. I bekuar qoftë Zoti, Perëndia e Izraelit, nga mshimi në mshim, dhe tër populli tha, amen, dhe lavdoi Zotin. Pra amen të thot, ashtu është, ose e vërtet. Kështu Davidi la Asafin dhe vëllezrit e tij atje, për para arkës së besitës të Zotit, me qëllim që të shërbenin vazhdimisht për para arkës, si pas nevojave të çdo dite. La dhe Obed Edonin dhe të 68 vëllezrit e tij. Obed Edomi, biri Jeduthunit dhe Hosahu si detar, dhe priftin Codak dhe priftërin të vëllezrit e tij përpara tabernakullit të Zotit në vendin e lartë që ishte në Gabaon, me qëllim që ata t'i ofronin Zotit holokaste mbi altarin e holokaste vazhdimisht në mëngjes e në mbrëmje, sipas tër
atyre që janë shkruar në ligjin e Zotit që ai kishte punuar Izraelit. Pra këto po bënin ashtu si që kishte urdëruar Perëndia, dhe kjo është rëndësishme për të mbajtur mend, sepse vetëm në këtë mënyrë kënaqet Perëndia. Dhe me ta ishte Hemani, Jeduthuni dhe të tjerë që ishin zgjedhur dhe caktuar me emër për të lavdëruar Zotin, sepse mirësia e tij është e përjetshme. Dhe kjo është për të mbajtur mend gjithashtu për ne. Me ta ishin gjithashtu Hemani dhe Jeduthuni me bori dhe të mbale për ata që do të binin vegleve dhe me vegle muzikore për të shoqëruar këngët e Perëndis. Bitë e Jeduthunit duhet të rrinit e porta, më në fund tër populli u këthyje, se cilin shtëpin e vetë dhe Davidi u këthyje për të bekuar shtëpin e vetë. Pra Davidi më orë së parë bekuaj gjithë poplin, ato që ishtë praniqëshëm dhe tashmë vazhdojnë në të bekoj shtëpin e vetë me këtë gëzim dhe këtë hirë që ka të rëguar Perëndia. Kapitull 17, vargu parë. Ndodhi që Davidi, pas i vendosë në shtëpin e vetë, i tha profetit Nathan. Ja, unë banoj një shtëpi prej cedrin, ndërsa arka e bestitis të Zotit ndodhet në një qadrë. Nathan i përgjigj Davidit. Bëjt të gjitha ato që kene zemër, sepse Perëndia është me ty. Pra, Davidi, pasi u vendosë në shtëpin e vetë, pas i bëjë një shtëpi madhështore, që ndimua dhe nga mbretë të tjerë, për materialet, në këtë, basi përfundoj këtë gjë, u kujtua për Perëndin. Pra, u kujtua në fund, kjo nuk është ishe mëkat, por shojmë se i kujdes në ratë parë për vetën e vetë. Me gjitha të tashmë i linë në zemër për të bërë një tempull për Perëndin, dhe Perëndia do të avlerësoj këtë gjë. Me gjitha do të kisha bërë në fillim tempullin e Perëndis pasaj shpinë, ose minimalisht, paralelisht të dyja, prapë Perëndia e vlerëson këtë gjë, sepse zërmet e Davidit mbetet me Perëndin. Dhe për më tepër, Perëndia nuk i kishe kërkuar ndonjë tempull atij, kështu që kjo gjë vlerësohet nga Perëndia. Vargu 3. Atëherë, në vargun 2 po lexojmë edhe një herë vargun 2. Nathani i përgjigj Davidit: "Bëj të gjitha ato që ke në zemër, sepse Perëndia është me ty." Atëherë Nathani thotë që vazhdo të ndërtojë një tempull për Perëndin. Por, po atë natë, fjalla e Perëndis ju drejtua Nathanit, pra ju drejtua një vekim ëndre. Radhë tjera kemi parë si vizion, sësa ka vepruar frymë e shenjtë, pra Perëndia flet në mënyra të ndryshme. Ju drejtua ja, Nathanit duke thënë: "Shko t'i thuash shërbëtorit tim David." Kështu thotë Zoti, pra Perëndia e quan shërbëtorin tim. Kjo është një titull shumë i madh që mund t'i japë Perëndia. Atëherë, kështu thot Zoti, nuk do të jesh ti ai që do të më ndërtoj një shtëpi në të cilën unë të mund të banoj. Në fakt, nuk kam banuar kurrë në një shtëpi nga dita që kam nxjerr Izraelin nga Egjipti deri më sot, por kam shkuar nga një çadër te tjetra, nga një banesë te tjetra. Kudo kam shkuar me gjithë Izraelin. Ai ka folur vallë ndonjërit për gjyqtarëve të Izraelit, të cilët i kisha urdhëruar të ushqenin popullin tim duke thënë, pse nuk më ndërtoni një shtëpi me dru cedri? Tani do të flasësh kështu shërbëtorit tim David. Përsëri e të lëson shërbëtor. Kështu thot Zoti ushtrive. Titull i zakonshëm në 10-të vjetër. Unë të mora nga vatha, kur po shkoj pas deleve, dhe të bëra princ mbi popullin tim Izraelin. Pra, Davidi, se që kemi lëzuar, ishte thjesht një bari, një djalosh, Perëndia e zgjodhi, sepse ishte i lidhur me Perëndin. Beson të tek Perëndia dhe Perëndia zgjodhi për misionin e tij. Jo se ishte i fort, ishte një djalosh, por me besim tek Perëndia ai vrau e gjigant dhe vrau gjithë armiqt që ishin kundra tij. Kam qenë me ty kudo ku ke vajtur. Kam shërosur përpara te të armiqtë tu dhe i kam bërë emrin tënd si atë të njerëzve të mëdhej që janë mbi dhe. Përveç kësaj do t'jap popullit tim të Izraelit një vend ku të banojnë në shtëpinë e tij dhe të mos i lëvizin më dhe të këqim të mos vazhdojnë të shkretojnë si më parë. Qysh pre kohës që kam vendosë të gjyshtarën me popullin tim të Izraelit, do të poshtëroj dhe tër armiqtë të tu. Të njoftoj gjithashtu që Zoti do të të ndërtoj një shtëpi. Pra, David i tha që të ndërtoj një shtëpi Zotit, Zoti, aq i hirshëm, do t'je rikthej këtë favor Davidit. Jo se Perëndia ka nevojë për një shtëpi, por ai vlerëson këtë që kishte në zemër Davidi.
Kur të mbushësh ditët e tua dhe të shkosh të bashkuash me jetrit e tu, unë do të nxjerr një pasardhësin tënd që do të jetë një nga bitë e tu dhe do të konsolidoj mbretërinë e ti. A i do të më ndërtoj një shtëpi dhe unë do të abëjtë që ndrosh në formën e ti për gjithë një. Unë do të jem për të një atë dhe a i për mua një birë dhe nuk do të heqë për krajnë time, ashtu si që kam heqër ati që ka paraprirë. Pra për Salamonin, Perëndia do të ishte një atë dhe këtu thotë që nuk do të heqë për krahin tim, gjithsesi Salamoni bëri të kundërtën e besnikërisë, sidomos në fund të jetës së tij. E megjithatë Perëndia tha që mbretërinë do të ndante mbas vdekjes së tij. Unë do ta bëj të qëndrueshme për gjithmonë në shtëpinë time edhe në mbretërinë time dhe froni i tij do të jetë i qëndrueshëm për gjithmonë. Natani foli Davidit duke përdorur këto fjalë, dhe si pas gjithë këti vegimi. Atëherë, mbreti David hyri, ullë për balë Zotit dhe tha. Pra, mbreti David u përullë nga gjithë kjo, nga gjithë kjo plan i madhë që kështë dhe Perëndia, jo përën që nuk e meritonte, por Perëndia i bëri më shumë se qëfar dëshiron të i bënd të Davidi Perëndis. Kështu i, dhe të gjithë këta e fjallë të Davidit, kush jam unë, o Zotë Perëndia? Që është shpia ime që ti më bërë të arrit deri këtu? Pra, Perëndia tha në fillim që e ishte thjesht një bëri dhe Davidi ka të qartë tashmë, nuk krenohet në pozicionin e tij ku është si mbret, por thot kush jam unë, prap i përulur. Megjithatë, kjo ishte një gjë e vogël para syve të tu, o Perëndi. Ti fole edhe për shtëpinë e shërbëtorit tënd, për një të ardhmë të largët dhe më ke parë sikur të isha një njerëz i ngritur, o Zot Perëndi. Çfarë mund të thotë ende Davidi për nderin që i ke bërë shërbëtorit tënd? Ti e njeh në të vërtetë shërbëtorin tënd, dhe kjo kishte rëndësi e zemra e Davidit, e dhënë pas Zotit. O Zot, për hir të shërbëtorit tënd dhe sipas zemrës sate, ti ke kryer gjithë këto vepra të fuqishme për të bërë të njohur tërë këto gjëra të mëdha. O Zot, askush nuk është i ngjashëm me ty dhe nuk ka një tjetër perëndi veç teje. Sipas tëre, tërë atyre që kemi dëgjuar me veshët tanë. Pra, jep edhe faktu, jep edhe që Davidi, me ti që nuk ka përëndit tjetër, por gjithashtu nuk ka dëgjuar asë nga këto idhujt e tjerë të komëve që ndë një fantazi e tyre mund të ketë arritur deri në këto lojë mrekullisht, sepse këta në fantazi, sepse idhujt e komëve nuk ishën të vërtet, ishën thjesht imaginarë. Që Davidi këtu e ka thënë madje edhe me tjerat që nuk ka asnjë të ashtuqyer perëndi që mund të bëjë gjëra të tjera, vetëm ai është i vërtetë. Dhe kush është si populli yt i Izraelit, i vetmi kom mbi tokë që Perëndia erdhi për ta shpenguar dhe për ta bërë popullin e tij, për t'i bërë vetes një emër të madh dhe të tmeshëm, duke i dëbuar kombet përpara popullit tënd që ti e ke shpenguar nga Egjipti. Ti e ke bërë popullin e Izraelit popullin tënd për gjithnjë, dhe ti o Zot je vërë përëndje i tyre. Pra për gjithë një është populli Izraelit, populli përëndis, si shë në ka bërë edhe neve. Por nuk të thë gjë që përëndia ka hedhur poshtë Izraelin. Fali bënë qartë të kromakve që e ka ndodhur një që është një vel para syve tyre, është përkohësisht, sepse dhe ato do të shpëtohen në fundë. O Zot, je bërë për endje tyre, pra barbe së tre. Pra ndaj fjale që ke shqiptuar o Zot për shërbetorin tënd dhe shtëpin e ti që ndroftë për qëtë një. Bëjë si shka thënë, pra e jelen në dorë për endis duke thënë, të besoj për endi, realizo fjallën tënde në kohën tënde. Po, që ndroftë me qëllim që emri të shkëqi gjithë një dhe të mund të thuet, Zot i ushtrive, për endi e Izraelit, është më të vërtet për endi për Izraelin, dhe shtëpia shërbetorit David u bëf të qëndrueshme para teje. Pra të gjithë njerëzit do thonë që Perëndi është Perëndi i vërtet i Izraelit, e këtë e kanë vërtetuar me shekuj. Vargu 25. Ti vetë o Perëndia im ke treguar shërbëtorit tënd se do t'i ndërtoje një shtëpi. Prandaj shërbëtori yt pati guxim të lutet në praninë tënde. Dhe tani o Zot, ti je Perëndia dhe i ke premtuar këtë të mirë shërbëtorit tënd. Dhe kaq le të pëlqejë të bekosh shërbëtorin shtëpinë e shërbëtorit tënd me qëllim që ajo të qëndrojë gjithnjë para teje, sepse atë që bekon ti o Zot është e bekuar për gjithnjë. Prandaj bekimet e Zotit janë të përhershme dhe dhuntitë e tij gjithashtu. Kapitulli 18 vargu parë. Pas këtyre ngjarjeve,
Davidi mundi Filistein dhe i poshtëroj, duke u hequr nga dora Gathin dhe fshatrat për rreth ti. A i mundi gjithashtu Moabitet dhe Moabitet u bën në shtetas dhe harat shpagues të Davidit. Davidi mundi përveç tyre Hadarezerin, mbretin e Sobahut dhe në Hamath, nërsa i shkonte për të vendosur sundimin e ti gjatë lumit të Ofrat. Davidi i mori një miqere, i kapi 7.000 kalorës dhe 20.000 këmsor. Davidi preu gjithashtu kërcint e tërkueve, por kurseu mjaft për 100 qere. Kursirët e Damaskut erdhën për të ndihmuar Hadarezerin, mbretin e Sobahut, Davidi vrau 22.000 sirë. Pastaj Davidi vendosi garnizonin në sirinë e Damaskut dhe sirët u bën në shtetas dhe harat shpagues të Davidit. Dhe Zoti përkatë Davidin kudo që i shkonte. Pas sirët do të si shledzuan dhe tek mbretit, të ishin ato që do sulmonin Izraelin, por përderisa Zoti përkatë Davidin, sepse jeste sipas Zotit, nuk ishte armik që ti tilte përballë atij. Davidi mori mbrojtjet e harta që shërbëtorët e Hadarezerit kishin me vete dhe i çojnë në Jeruzalem. Davidi mori një sasi të madhe bronzi në Tiphath dhe në Kun, qytetet e Hadarezerit. Me të Salomoni ndërtoi detin prej bronzi, shtyllat dhe bektet prej bronzi. Ato që pam, e kam treguar edhe një video kur lexuam tek mbretërit, e bëri me këtë lloj bronzi që u fituan nga kjo luftë. Kur Tou, mbreti Hamathit, mësoj që Davidi kishte mundur të ushtrinë Hadarezerit, mbretit të Sobahut, i dërgoj mbretit David Hadoraminin, birin e ti, për të përshëndetur dhe për të bekuar, sepse kishte luftuar kundër Hadarezerit dhe kishte mundur. Hadarezeri ishte gjithnjë në lufte me Toun. Dhe Hadorami prurë me vete lloj-lloj enëshari, argjendi dhe bronzi. Mbreti David ja shëntëroi edhe këto Zotit, ashtu si kishte bërë me argjendin dhe me arin që kishte marrë tërë kombeve, dhe më thënë Edomitve, Moabitve, Amonitve, Filistenve dhe Amalekitve. Këtu shojmë zemën e Davidit, se ai gjithë arin dhe argjendin që kishte marrë e kishte shëntëruar Perëndis, ndryshe nga Salomoni, cili do bënte shpenzimet mëdhaja dhe do kishte edhe shumë më të mëdhaja arë që do vinin çdo ditë, por Davidi në çdo bekim që merrte ja dedikonte Perëndis, ashtu siç duhet bëjmë dhe ne. Këto janë gjithë ato arsyet që Davidi kishte sukses në gjithçka. Ishte lidhur me Perëndin, me kjo e përmbledh gjithçka. Përveç kësaj, Abishai, biri i Zeruahës, mundi 18.000 edomit në luginën e Kripës. Vendosi garnizone dhe në Idumea dhe tër Edomitët u bën në shtetës të Davidit, dhe Zoti e përkrasi Davidin kudo që shkonte. Zoti ishte me Davidin, sepse i jeste sipas tij. Kështu Davidin mbretëroi mbi tërë Izraelin, duke shqiptuar gjykimin dhe duke administruar drejtsinë për tërë popullin e tij. Joabi, biri Zeruahës, ishte komandant i ushtrisë. Josafati, biri Ahiludit, ishte arkivist. Sadoku, biri Ahitubit, dhe Abimeleku, biri Abiatharit, ishin priftëri. Shafshai ishte sekretar, Benajahu, biri Jehojadës, ishte kryetari i Kerethenve dhe i Pelethenve. Bit e Davidit ishin të parët në kratë të mbretit. Ka vedhë dhe punë të përsot 19 vargu parë. Pas këtyre ngjarjeve ndodhi që Nahashi, mbreti i bijve të Amonit, vdiq dhe i biri mbretëroi në vend të tij. Pra Davidi kishte një lidhje të mirë me Amonitët. Davidi tha: "Unë dua të përdor me Hanunin, birin e Nahashit, po atë dashamirësi që i ati ka treguar ndaj meje." Kështu Davidi dërgoi lajmtar për të ngushëlluar për humbin e atit të tij. Por kur shërbëtorët e Davidit arritën në vendin e bijve të Amonit të Hanuni për të ngushëlluar, krerët e bijve të Amonit i than Hanunit: "Ti beson që Davidi ka dërguar ngushëllues për të nderuar atin tënd? Shërbëtorët e tij a nuk kanë ardhur vallë për të vëzhguar, për të shkatëruar dhe për të spionuar vendin?" Atëherë Hanuni mora shërbëtorët e Davidit, i roi dhe i preu rrobat për gjysmën deri te mallaqet, pastaj i la të shkonin. Tani Davidi po tregon të thjesht një akt njerëzor për shpretë ngushëllime
amonitëve, për të kishin humbur mbretin, dhe mbreti i arshëm nuk e vlerësoi këtë gjë, por u këshillua nga të rinjtë që ndërcuan tek mbretërit, se këto e këshilluan keq dhe e thanë që këto kanë ardhur për të spionuar. Këto të rinjtë që e këshilluan kështu, ndoshta donin që të binin super mirë ose që të jepnin një ide ndryshe dhe të binin dhe të dukeshin sa më mirë tek mbreti, por kjo gjë solli një tragjedi sepse Hanuni përderisa bëri këtë lloj gjëje për shërbëtorët e Davidit, siç thuhet këtu, është një lloj sikur t'ia bënte Davidit. Po ashtu, kjo blente për ne. Ne kemi mbret Jezusin dhe çdo gjë që na bëhet neve është sikur t'ia bëjnë atit, qoftë për mirë, qoftë edhe për keq. Këtë ka thënë Jezusi tek Ungjit. Vargu 5. Ndërka është disa shkuan të njoftojnë Davidin për atë që u kishte ndodhur këtyre njerëzve. Atëherë Davidi dërgoi njerëz për t'i takuar sepse ata ishin krejt të turpëruar. Mbreti porositi që do thonë atyre, qëndroni në Jeriko sa t'ju rritet mjekra, pastaj do të ktheheni. Kur bite Amonit e kuptuan se kishin shkaktuar urrëtinë e Davidit, Hanuni dhe Amonitë dërguan 1000 talenta argjendi për të rekrutuar në shërbim të tyre qerë dhe kalorës nga Mesopotamia, nga stirët e Maakaut dhe nga Cobao. Pra, këto filluan duke vepruar akoma dhe më shumë pa mend, vetë të kërkonin falje ose thonë që është një keq kuptim, ata kërkuan të bënin aleancë me Sirët dhe të sulmonin Izraelin ose Jeruzalem, Judën. Rekrutuan gjithashtu 32.000 qerre dhe mbretin e Maakaut, me gjithë popullin e tij që fushuan përballë Medebas. Ndërkaq bijtë e Amonit ishin mbledhur nga qytetet e tyre për të marrë pjesë në luftë. Kur Davidi dëgjoi këtë, dërgoi kundër tyre Joabin dhe tërë ushtrinë e 20 vetrima. Bijtë e Amonit dolën dhe renditën për betejë në portën e qytetit, ndërsa mbretit që kishin ardhur në ndihmë të tyre rrinin me njëan në fushë. Kur Joabi kuptoi që kishte kundër tij dy fronë betejë, njëri përpara dhe tjetri prapa, zgjodhi nga njerëzit më të mirë të Izraelit dhe i vendosi në rend betejë kundër sirëve. Pjesën tjetër të popullit dhe vendosi nën urdhrat e vëllait të tij Abishai, këta u renditën kundër bijve të Amonit. Pastaj tha: "Në rast se sirët janë më të fortë se unë, ti do të vish në ndihmë, por në rast se bijtë e Amonit janë më të fortë se ti, atëherë do të vi unë të të ndihmoj." Tregu udhtrim, dhe të jeni të fortë për popullin ton dhe për qytetet e perëndisë ton dhe Zoti bëft ata atë që i pëlqen. Pastaj Joabi me njerëzit e tij që kishin me vete shkoi përpara për të ndeshur me sirët, por këta i ikën para tij. Kur bijtë e Amonit pan që sirët kishin ikur dhe ata u ambathën para Abishajit, vëllait të Joabit dhe u kthyen në qytet. Atëherë Joabi u kthye në Jeruzalem. Sirët, duke qenë se kishin mundur nga Izraeli, dërguan lemtar dhe prunë sirët që ishin matan lumit. Në kryet të tyre ishe Shofaku, komandant i ushtrisë Hadarezerit. Kur Davidi u njoftua për këtë gjë, mblodhi tërë Izraelin, kaloi Jordanin, marshoi kundër tyre dhe u vendos në rend betejë kundër sirëve. Sapo Davidi u rreshtua në vend betejë kundër sirëve, këta e filluan më njëherë betejën. Por sirët u ambathën para Izraelit dhe Davidi vrau 7000 kalorës dhe 40.000 këmsorë sirë. Vrau gjithashtu Shofakun, komandantin e ushtrisë. Shërbetorët e Hadarezerit, pas të ishin mundur nga Izraeli, bën paqe me Davidin, pra më në fund bën paqe. Gjithë këtë e bën në dëm të tyre. Davidi shkoi për të ngushëlluar, ato kërkuan luftë dhe si rezultat, i vetëm që kërkuan paqe, por dhe bën shërbetor të tyre, ju në shtruan ati. Kështu sirët nuk deshën më të vinë në ndim bive të Amonit. Këto ishin kapitujt për sotë. Ajo që duhet përqendrohemi te këto kapitel, këtë histori kemi lexuar edhe më parë, siç thashë tek mbretërit, por duhet të kuptojmë cili ishte kaq i suksesshëm Davidi. Ai ishte mëkatar, ne e lexuam këtë. Ai bëri dy gabime të mëdha gjatë jetës së tij. E para ishte tradhtia me Bathshebën dhe gjithashtu ai numëroi në fund të jetës së tij numëroi edhe popullin sepse u krenua, sepse populli ishte i madh dhe tha: unë kam kontroll popullin, kur kjo gjë nuk e lejonte sepse Perëndia ishte në kontroll dhe ai kishte caktuar, ai ose ai urdhëronte kur duhet të numërojë populli. Pra, Davidi bëri mëkate siç bëjmë të gjithë ne, por
Ai gjithmonë kishte këtë marrëdhënie me Perëndin, gjithmonë forcoi tek Perëndia, e kërkonte atë dhe e zbatonte se çfarë thonte ai. Kështu që kjo është edhe një mësim për ne që të jemi sa më shumë të lidhur me Perëndin. Ai na ka dhënë fjalën e tij dhe fjalët e tij është gjallë, gjithashtu na ndërton me frymën e tij të shenjtë dhe ne duhet ta zbatojmë atë. Prandaj të mos sundasim kohë, por të caktojmë një orar çdo ditë ku të lexojmë Biblën, jo vetëm këtë orar që e lexojmë bashkë, por edhe ju në kohën tuaj personale mund të vazhdoni ndërkohë dhe me dhjatën e re, që kur të arrin të lexojmë dhe dhjatën e re, kur të lexojmë më shumë, të keni akoma më shumë njohuri rreth kontekstit, edhe të kuptoni më shumë lidhje me libret e tjerë. Le ta mbyllim me lutje. Atë Perëndi, faleminderit për fjalën tënde. Sot jemi shumë të gëzuar kur shohim shërbëtor të tillë si Davidi, i cili megjithse bënte gabime si gjithë ne, ai vaje fort në marrëdhënien tënde me ty. Të lutem sot na bëj si Davidi, na jep një zemër përulse, jo krenare, dhe gjithashtu të jetë ndjeshme ndaj mëkatit, që të pendohet direkt dhe të tarrëfejë mëkatin dhe të lidhet akoma me ty dhe të qëndrojë fort në këtë lidhje. Lutem në emër të Jezusit. Amen.